Presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić ka bërë të ditur të hënën se ai dhe ambasadori i Federatës Ruse në Serbi, Aleksandar Bokan Garshenko, janë pajtuar që dy shtetet të shënojnë së bashku për vjetorin e shlirimit të Beogradit. Ne jemi pajtuar që të përkujtojmë së bashku 80 vjetorin e fitores mbi fashizmin dhe shlirimin e Beogradit. Ne kemi diskutuar për temat e interesit të përbashkët, sidomos në fusha si tregtia, kultura dhe siguria rajonale, ka thënë Vučić përmes një postimi në Instagram pas takimit me ambasadorin rus. Ai ka thënë se me ambasadorin rus ka biseduar edhe për situatën aktuale në shtet dhe rajon. Për vjetorin e shlirimit të Beogradit nga pushtuesi gjerman, që nën me 20 tetor, kryeqyteti i Serbisë është shliruar atëherë prej partizanëve jugoslav dhe ushtrisë kuqe sovjetike. Në 70 vjetorin e shlirimit të Beogradit, të shënuar më 2014-ën, pati marr pjesë presidenti i Rusisë Vladimir Putin. Serbia është një prej pak vendeve të Evropës që nuk i ka vendosur sanksione Rusisë për luftën e nisur në Ukrainë në shkurt të vitit 2022. Në disa raste Beogradi zyrtare ka dënuar agresionin dhe shkelin e integritetit territorial të Ukrainës, mirëpo vazhdon të kultivojë raportet të ngrohta me Moskën. Autoritetet në Kosovë kohët e fundit i kanë shpeshtuar paralajmërimet për një rrezik të mundshëm që mund t'i ganosë shtetin nga fqinje verior, Serbia, por sa herë që ato flasin për një kërcënim të tillë, nuk lënë pa përmendur alatën e Beogradit Rusin, që ato thonë se është e interesuar për destabilizimin e veriut të Kosovës dhe rajonit. Sipas kryeministrit të Kosovës Albin Kurti, Beogradi dhe Moska kanë një të përbashkët, duan zgjerim. Për presidentin Vjosa Osmani, Serbia është dorë e zgjatur e Rusisë, e cila po përpiqet të luajë lojrat e presidentit rus Vladimir Putin, duke hapur një front të ri ndaj perëndimit. E ndërsa sipas kryeparlamentarit Glauko Njusa, Beogradi po përgatitet për një sulm apo provokim eventual ndaj Kosovës, sikurse ai që u kryen në shtator ndaj policisë së Kosovës në Banjsk. Por kryeministri Sef Miloš Vučević i ka cilësuar drama mediatike paralajmërimet se Kosova është e kërcënuar, duke thënë se një gjë e tillë nuk është një gjë tjetër veç se një mjekull për sponsorët e saj perëndimor. Shkronja Z, simbol i pushtimit ushtarak të Ukrainës nga Rusia, e pikturuar në një mur në Mitrovicën e Veriut, Kosovë, më 2022-shin. Kërcënimi për një përshkallëzim të mundshëm në veri të Kosovës është i madh dhe i vërtet, vlerëson Ivana Stratner, ulumtuese e lartë në Fondacionin për Mbrojtjen e Demokracive, me bazë në Washington. Ajo thot për Radio Europa e Lirë se kjo qëndron pasi Rusia, që nuk e njeh pavarësinë e Kosovës por kërkon që ta shpërqendrojë, bën mendje nga lufta në Ukrainë, ku sipas saj nuk po performon mirë. Për këtë, sipas strategjisë Rusia po kërkon pikat e cënueshme në perëndim, dhe pika më e cënueshme aktualisht në Europë është Ballkani, Bosnjë-Hercegovina dhe Kosovë.